Nga cili fshat je Ka dhe çfarë halli ke? tradhtuar Beragosh, Dardha si thotë do drejtë. E, aq më një orë që këtu. Edhe iku ai neve na marrë si familje. Ne në plak me 5-6 fëmijë, edhe dhe rrethuar me tela në banë në burg. Më morë 20 kokë dhi, e 20 çape keqa, 40 kokë. Kur ardhëm në shtëpi nuk gjeta edhe qoshet e murit kishin marrë. Kam sjell tre tha dhe nëna bukën, atje e bënte grije, e nxirrte me diell, edhe ardhmë kur na liruan pasaj, hamim bukë me kryp me me ujë të valë. Çfarë do kërkon? Çfarë kërkon? Eh? Pse ke ardhur këtu? E tash unë kam ardhur te dua ato parat që te kartat i kam bërë. Për sa më takojnë, mi napër. Kjo se s'më takojnë, le mos më napër. Po jetë e madhe vjet. Do t'ja kërkosh Ramës këta? Po të po si që ja kërkoj, po, ja kërkoj. I kartat janë atje. Po Xhaxha, në çfarë kushtesh I kam jeton bërë në kartat. shtëpi? Në çfarë Ur- kushtesh? Urdhë? Në çfarë kushtesh Shumë të jeton? I vetëm. Po ja, shikoj. Ja bukur. Po më napën po ta për sevap, po bëjmë 90 vit. Të rri unë në rrugëve, mua më vjen e zor. Po ju keni besim te Edi Rama se do ju ndihmojë? Po si s'kemi besim, kemi shumë besim, gjithë s'kemi. E keni votuar gjithmonë Edi Rama? Asnjëherë s'e kam takuar. E keni votuar? Jo, s'e kam takuar, kam patur Po qejf ta votën ja takoj. ke hedhur votën? Po si s'ja kam hedhur? E, Po, ja kemi hedhur të Si familje, të gjithë. si Po familje. s'ka njeri e lodhur. Po unë.